Elbasanin dhe të gjithë Shqipërisë. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqipërisë, zoti Sali Berisha, kryetari i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, kryetarët e partive të Aleancës dhe të bashkimit ton Bashk Fitojmë, faleminderit që jemi në këtë hapje madhështore e cila flet qartë për fitoren kudo koalicionit ton në gjithë Shqipërinë. Ne sot nga kjo arenë rithemelojmë shpresën dhe idealin, marrim në duar fatet tona, japim besën qytetarëve tan dhe nisim betejën ton tjetës. Beteja që kemi përpara nuk është si betejat e dikurshme, si betejat ku via politike përcaktonte holl vijën e ndarjes midis majtës dhe zdjathës, midis liberalve dhe konservatorve. Beteja jonë është një betejë thelbësore, vlerash dhe zhvillimi që do të ndaj qartazi qytetarët nga sunduesit, të ardhme nga shkuara, besimin nga pasiguria. Beteja jonë nuk ka kurfar utopie brënda dhe nuk ka kurfar egoje personale politike, sepse ajo është një betejë pastër për qytetarët tanë, për familje tona, për vendin tonë. Ajo nxit, frymzon dhe angazhon energjitë më të pasëna tonat dhe vendos në pjedestalin e dur qytetarin. Ndaj ju ftoj të luftoj me pasion betejën tonë, ta përballim me kurajo atë dhe ta fitojmë me nder dhe respekt. Elbasani im, Elbasani ynë, ai i famshëm i kryqëzimit rrugëve antike, i kryqëzimit kulturave dhe besimeve fetare, gjendet sot në udhkryqin e historisë, të identitetit të tij vënë dyshim dhe të së ardhmes së tij të munguar. Sikur më parë, ai është i etur sot për qytetarinë e vet, sepse e kanë përdhosur me politikë banale dhe akmarrëse. Është i etur për ekonominë e vet, sepse e kanë varfëruar si të ishte i shpallur sklavi i përjetshëm i babzisë pushtetit. Ai është i etur për historinë, kulturën, natyrën, shijen, për shkëlqimin e tij të fikur nga pavësia monumentale e qeverisjes, sikurse i thahet buza për rininë e tij të ikur nga sytë këmbët, për jetën e arreshme dhe mjedisin e shëndetshëm, kujdesin dhe shërbimin e munguar. Prandaj, ajo që më ka sjell këtu para Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë, qytetarëve tanë, është kërkesa atyre për ndryshim, sepse çdo vonesë mund të jetë fatale dhe mund të bëhet e pandrejshme. Kërkesa për të rehabilituar vlerat e punës, mundit, meritës, respektit, sepse këto vlera janë themeli dinjitetit njeriut dhe kusht kryesor i përparimit shoqëror. Kërkesa për tolerancë dhe bashkëpunim që gjitha gratë dhe burrat me vullnet mirë bashkojnë talentet e tyre, inteligjencën e tyre, idetë e tyre për të imagjinuar të ardhmen e Elbasanit. Kërkesa për të respektuar fjalën e dhënë dhe për të mbajtur angazhimet, sepse besimi nuk ka qenë kurrë kaq i lëkundur dhe kaq i brisht. Kërkesa për rezultate reale qytetëse, sepse elbasanasit janë të zemruar nga ajo që nuk përmirësohet kurrë në jetët e tyre të përditshme, sepse elbasanasit janë të revoltuar që jeta e tyre është gjithmonë më rëndë, gjithmonë më vështirë. Kërkesa për drejtësi, sepse kur më parë shumë qytetarë nuk kanë përjetuar një ndjenjë kaq të fortë pa drejtësie sesa sot. Prandaj, unë përgjatë këtyre ditëve dua të flas drejt për drejt me gjithë qytetarët, dua të flas me gjithë elbasanasit që kanë vuajtur nga keqeverisja dhe që mendojnë se nuk kanë më kontroll mbi jetën e tyre, se u është hequr e drejta për zgjedhur ekzistencën e tyre. Dua të flas me fermerin që ndihet i braktisur në mëshirën e Zotit dhe tregut kaotik. Dua të flas me njeriu i thjeshtë i cili punon me zemër për të mbajtur familjen dhe që sot jeton me frikën se biznesi ku punon do të mbyllet. Dua të flas me bizneset që kanë vite që po kalojnë taksimet pa ndërprerje dhe fati i cilëve varet nga orekset e bashkisë dhe qeverisë.
duat flas me atë mjeshtrin që do punën e ti që e bën me pasion dhe që nuk i duron dot më kufizimet që i vendos qeverisja lokale dhe qendrore, me atë banorin e fshatit që nuk ka as rrug, as ndryqim, as shërbim dhe madje mjeku i të cilit nuk mund të gjej një pasardhës në kohën e daljes në pension. Duat flas me tri cilët kanë ndjenjën se nuk kanë të drejtë të mbajnë identitetin e tyre, sepse këta duan t'i përzen dhe t'i imponojnë një mënyrë jetese që nuk është e tyre, pa i kërkuar fare mendim. Duat flas me prindrit tanë që bashkia i konsideron tepërt dhe i kalon në arresën e madhe. Duat flas me demokrat dhe socialist, të qëndrës dhe pa parti, e t'u them atyre që sot është koha e qytetarve, sot është koha e shërbimit ndaj tyre, sepse unë, programi im, stafi im, kërkon t'i ja banorve të Elbasanit mjetet për t'arritur ambicit e tyre, dëshirat e tyre dhe ëndrat e tyre. T'i kthejmë kontrollin e fatit dhe fatin e qytetit tyre, ku secili ka vendin dhe vlerësimin e vet, ku secili ka mundësi të zgjedh jetën e vet, ku të gjithë ndjejnë se po qeverisen me mendje dhe me zemër. Vetëm kështu ne do jemi fituesit e vërtet kësaj betaje. Zoti e bekoft Elbasanin, Zoti e bekoft Shqipërinë. Bashkë do fitojmë. Fitore!